Këto do të jenë ditët e fundit të kufizimit të lëvizjes për shqiptarët që duan të udhtojnë drejt Italisë për turizëm. Lehtësimi i masave për hyrje dhe dalje në shtetin fqinj do të ndikojë në rritjen e numrit të udhëtarëve të tragjeteve. Nga 1 marsi, do të mjaftojë paraqitja e certifikatës së vaksinimit për të hyrë në Itali, ndërkohë që është hequr edhe karantinimi. Në rastet kur personat nuk janë vaksinuar, do të mjaftojë një test negativ ose certifikata e rekuperimit nga Covid për të kaluar kufirin. Fillimi i marsit duket se do të balancojë numrin e udhëtarëve që vinë në vendin tonë me atë të personave që shkojnë në Itali, si pasojë e masave lehtësuese që do të nisin nga data 1 e muajit pasardhës.